Në periferi të zonës të njohur si Plepat në plazhin e Durrësit, jetojnë në çadra disa banorë që nga koha kur ranë tërmetet. Për te kushteve të vështira me të cilat duhet të përballen, muajt e fundit ata po vuajnë edhe mungesën e produkteve ushqimore. Shpresa Guçe është një grua që ndjehet e lënë në mëshirë të fatit. Nuk është e rre parë që Adrianet pasiron gjendjen e vështirë ekonomike dhe problemet sociale të saj. Një varfëri ekstreme shoqëron prej vitesh të 7 anëtarë të kësaj familje. Ajo tregon se ka qenë kisha katolike që e ka ndihmuar, duke i dërguar një kontener për të strehuar. Un jam veti 7, me 2 mbet, me 3 mbesa të vogla, njëra ka lind tani është 40 ditë. Çuni po jeton në shtëpi me qira se nuk ka ku jeton këtu në këtë gjendje pa ujë, pa asnjë lloj gjëje. Asnjë lloj ushqimi, asnjë lloj ndihme. Tani jam brenda tani me shtëpinë, vajza flen gazanier me 2 mbesa të dy gocat e tjera flen gazanier, un flen çadër se s'ka vend, dy krevate. Bëftajër kisha që më ndihmoi, që më dha brenda muaj një gazanier për këta fëmijët e vegjël. Un jetoj akoma në çadër. Jam e smur me azëm, nuk kam mendim ekonomike, jetoj 18000 lekë në muaj. Nuk kam ku të shkoj më. Asnjë nuk ka ardhur na shikoj në çaj jetese po bëjmë ne. Asnjë lloj ndihme, po i çojnë atje ku i ka qefi këtyre njerëzve. Në çadrën pranë saj ndodhet një tjetër banor, i cili po përballet me kushte të rënda jetese, pa ujë dhe kushte higjienike, të cilat janë parësore për pandeminë e COVID-19. Ata kanë parë që po shpërndahet ndihma ushqimore në zona të thella, por për këta familjar nuk është kujtuar askush. Gjendja ime është më së keq, siç e shikoni edhe juve. S'kam ku shkoj. Nga 21 shtatori deri tash, unë nga shteti më kanë dhënë më kanë dhënë 30000 lekë ndihma ushqime. Edhe asi gjë tjetër, pa ilaçe, jam me veshka, me prostat, me mërqi. Varfëria ka qenë kryefjala e jetës e tyre plot vuajtje. Pas tërmetit, pandemia e shkaktuar nga COVID-19 i kërcënon në çdo moment. Dhe si kur të mos mjaftonin këto, ndërtesa e vjetër dhe rënuar ku më parë banonin, është fare pranë çadrave të tyre, si një kombane alarmi që i kujton në çdo moment se janë midis jetës dhe vdekjes.